Hyri në botën e showbizit në moshë kogjatë re, fillimisht si modele, më pastaj si mes dhe së fundmi si këngëtare. Drenusha Latifi përveç këngës të cilën është duke e përgatitur, në këtë material të cilin do e ndjekim bashkë në vazhdim, na shfalos edhe një pjesë të jetës së saj sentimentale. Se çfarë ka të re te ajo dhe kur do të martohet, këtë më së miri na tregon ajo vetë. Drenusha Latifi dhe projekti pari saj. Vuajtje e plak ishte teksti që Drenusha e kushtoi mikës e saj të trilluar që po ja merrte dashurinë. Eh, koha pe bënd vetën. Tani më ajo s'po këndon për trati, dashuri të dështuar. Ajo pikthehet lumturisë e dashurisë që është duke përjetuar edhe në jetën reale. Sot Drenusha është në lidhje me një shqiptar që jeton dhe vepron në Suedi. Po këtu, kush kujt ju nxjet? Jena gjithë vraj, kismeti qashtu konë. Si di, mi njoftu shumë rastësisht dhe shumë quditresht, edhe nuk e dija e këmë lypën ato a e mu, po rëndësi ka që na dujmë i gjithë. Edhe ma të tjënë së pëdi që ka fjo interesant, një ka alëcaj. Drenusha, vajza me fytyrën e egër, a është e lumtur për krah Akilës djalit që ja vodi zemrën. Shumë, realisht shumë edhe ai i ka arë shumë keqë se të mundet me mu kanë prezent këtu, është në Suedi, po ju ka bukrejtve shumë të falja, se dhe mësë ju vetë klane të tëfër. E këta plumbat e dashuruar me sy plët shkëllqem, kur e ka rezervuar martesën dhe finalizimin e dashuris? Nuk e kemi ca këtu datën realisht, nuk e di, po 7 minut që të vendu se kom ju të regu, cëllën datë. I largohemi personales duke u rikthyer tek i fundit projekti saj. Kënga që po e sjell Drenusha, e është në përfundim të klipit e ka emrin Oksigjen. Dhe nuk është e vetme, ajo po vjen në duet me Liridonin, një djalosh i ri në skenën tonë. Dueti ka lind ideja ka qenë producentit, i cili ka bërë edhe këngën, edhe ai e ka gjetë edhe djalin, i cili është në duet me mua, Liridonin. Është një djal i talentum nga Frizoi. Edhe unë e kom dëgju këngën edhe pjesën ku ka kënduaj, më ka pëlqy edhe normalisht që kom pranu me vazhdu duetin. Adrenalin arrit të tonë, për kur të kam, me ty dua të jem, në gjdo qas të oksigjenim, për mua ti je, sa her marë frym, unë ty të ndjej. Pasi që producenti a gjeti Drenushës Liridonin, e Liridoni Drenushën, që shpidokët këngëtarit i shmise. Po nu me Drenushën është shumë mirë, shumë lehtë, kuptomi shumë mirë, bashkëpunimi perfekt. Të kemi të kënga, as ky ritëm nuk është se i iki trendit të fundit që ka kapluar muzikën Shqipe. Gjenet e tallavas e dridhe së zërit i kina çdo refran. Pse Drenusha, pse? Nuk mu i ta mi rezistu. Kjo është kërkesa e shumicës të njerëzve që ndëgjojnë muzikë edhe sidomos ata që janë jashtë të Kosovës, për gjithësinë diasporë, po edhe në Kosovë është bërë shumë trend ky zhanër i muzikës. Normalisht që edhe unë dashta me provu, si shumë herë që ku me eksploru me këngët e mia, me zhanërët ndryshme, sa është të provoj edhe qëtë zhanër. Po Liridonit, në që se i dhe i s'kanga, a do të egzistoj kufi për ta? Albumi ka 8 kong, ka kong ritmike, ka dhe balada. Klipi këngës Oksigjen po del të jeti që ditë shumë në stilin e dimrit, po na vje me plazh, qëfar po ndodhë? Po i verës është shumë e lehtë me i bukë të senë, se del me një plazhës e bënë, kur dush. Qëta është interesant me i bukë ta, se ja du të me shku në i farë Afrike, ja në i konë me i bukë, kështu që na përbojna me disgjilon. Ndërsa Drenusha dhe veshët e saj në plazh, nuk janë të duhurat, fustan solem në rërë nuk në nxan bukur. Dashta njës qarim kështu me pas për gjithë adrusit, sidomos ata shikusit e prives, se sigurisht ka me pas shumë kritika, ose ka me pas më dyshje rrëth kësaj skenësime me këtë fustanin, plazha, zali, këtu sa në tira, si shpëshje gjungla.
Veshën unë punina shumë rehat, sinqerisht po. Leqë punina shumë rehat, po kjo du të mu po djetë që është natë, është vena aty. Normal që natë njëri veshët shumë elegant, si që më nësunte. Edhe mërena du të me paramendu se njëri gjithë mund kur të bëjmë videoklipin, edhe producenti, edhe produksioni që e bëjmë videoklipin e paramendon një herë këtë punë. Dirë që aty mërena, në atë farë, që shythojnë asaj? Shatorit, tenda, është dikush mërena. Normal, ajo është një imaginat, edhe pse ka mujtë me qenë edhe primet, i shkon ati la, i shkon ati mërena. Pa, është në Suedi, kështu që është dikush, imaginuat që është dikush në tendë, edhe unë jom jashtë, duke pirë venë, edhe duke uni shumë, e relaksume, edhe të mdojnë shumë oksigen. Ky klip pritet të jetë i gatshëm në javët në vijem, e premierën ku mund të gjeni për vetë se në Prive.